Kjo është video që tregon se si janë vrarë 9 policë të forcave sekrete siriane nga izraelitët në një zonë të demilitarizuar në lartësitë e maleve Golan. Ngjarja ka ndodhur më 29 prill të vitit 2012 në kufirin që ndan Izraelin nga Siria dhe Libani. Kjo është një zonë e mbrojtur e OKB-s e ruajtur nga helmetat blu austriake nga viti 1974 deri në vitin 2013. Tërheqja e papritur e trupave në vitin 2013 la pikpyetje të mëdha që po kërkojnë përgjigje tashmë në video skandalin e publikuar vetëm 2 ditë më parë nga revista investigative austriake Der Falter. Pamjet tregojnë qartë indiferencën e trupave paqëruese austriake përballë masakrës. Ata nuk kanë ndërhyrë gjatë sulmit, por kanë regjistruar ngjarjen dhe pasaj nuk kanë tentuar të ofrojnë ndihmë mjekësore. Ky super skandal, në të cilin përfshihet Ministria Austriake e Mbrojtjes, ka detyruar ministrin Mario Kunasek të urdhërojë ngritjen urgjente të një komisioni i cili do të hetojë ngjarjen. Ministria nuk ka dhënë detaje nëse ka qenë urdhër mungesa e paralajmërimit apo mos ndërhyrja. Cituar nga Agjencia e Shtypit e Austrisë, një zëdhënës i Kombeve të Bashkuara e përshkroi videon si shqetësuese. Izraeli pushtoi lartësitë e Golan në Siri në vitin 1967 në një lëvizje që asnjëherë nuk është njohur nga bashkësia ndërkombëtare. Regjimi ka ndërtuar 10 vendbanime në zonë, që nga ajo kohë ka përdorur rajonin për të kryer një numër operacionesh ushtarake kundër qeverisë siriane. Në vitin 1974, Organizata e Kombeve të Bashkuara dërgoi një mision paqëruetës në Golan, i cili ishte ngarkuar me monitorimin e linjës që ndan forcat izraelite dhe siriane, por në qershor të vitit 2013, Austria i tërhoqi paqëruetësit e saj.